Jeni më lajmet shëndrore në Tribuna Channel, me ju sonte Arlinda Sejdiu. Mirëmbrëma të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve shëndrore në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor për këtë edicion. PDK e LDK nuk flasin me një zë rreth arbitrazhit për demarkacionin, njëra shes si opcion reale, tjetra si prolongim të procesit. Përcaktimi i kufirit me Serbinë ka nisur të ngjallë debat, Serbia si mbetet kush për të integruar në bashkimin evropian. Unifikimi i legjislacionit shihet si domosdoshmëri pas kodifikimit të drejtësisë penale në radhë vije drejtësia civile. Vazhdojnë reagimet për arrestimin e dysh luftëtarëve të UÇK-së në Zvicër, veteranët thonë se po degradohet lufta UÇK-së. Partia Demokratike e Kosovës dhe Lidhja Demokratike e Kosovës kanë vlerësime të ndryshme sa i përket arbitrazhit ndërkombëtar si opsion për t'i dhënë epilog çështjes së demarkacionit me Malin e Zi. Por derisa në PDK e shohin si opsion real në zyren e kryeministrit, thonë se kjo do të prolongonte procesin. Partneret e koalicionit Partia Demokratike e Kosovës dhe Lidhja Demokratike e Kosovës po shpërfaqin qëndrime të ndryshme përsa i përket zgjidhjes së çështjes së shënjimit të kufirit me Malin e Zi. Përderisa eksponentë të lartë të PDK-së e vlerësojnë si opsion real që për këtë çështje të vendos një gjykatë ndërkombëtare e arbitrazhit, ndryshe vlerësojnë në zyren e kryeministrit Mustafa. Se në PDK e mbështesin këtë opsion e thot vetë shefi i grupit parlamentar të kësaj partie Adem Grabovci. Për Tribuna Channel në përmjet telefonit a i ka thënë se gjykata e arbitrajit është e pranueshme dhe e drejt. Absolutisht nuk e kemi përjashtuar dhe nuk e përjashtojmë asnjëherë mundësinë e quarjes në arbitrazh. Por e rëndësishme është që kjo të jetë në përputhje me interesin e qytetarëve. Është jetike për vendin që të definohen kufit jo vetëm në shtetin malazez, por me të gjithë qinjet, përfshirë edhe shtetin serb. Prandaj ne në PDK e shohim si domosdoshmëri që kufiri me Malin e Zi të definohet sa më shpejt. Ndryshe nga Grabovci, këshilltari politik për medje Faton Abdullahu, mundësinë e dërgimit në arbitrazh e vlerëson si prolongim të procesit. Qeveria e Kosovës vlerëson se duhet të vazhdohet të punohet drejt përfundimit të kësaj çështje pa prolongime. Duhet të vazhdohet kështu, po stjera është edhe pse çështja në fjalë është lidhur ngushtë, në të vërtetë është një nga kushtet e vënë nga Brukseli për të proceduar tutje çështjen e liberalizimit të vizave. Çështja ndonjë arbitrazhi apo diçka të ngjashme duhet parë edhe në aspektin kohor, e cila nuk është e preferuar të prolongohet. E në anën tjetër, partitë opozitare AK e Nisma kanë propozuar që çështja e demarkacionit të zgjidhet në përmjet bisedimeve në Bruxell. Ratifikimi i kufirit me Malin e Zi është kushti vendosur nga Bashkimi Evropian, para se qytetarët të lëvizin lirshëm në zonën Schengen. Ndërkohë, përcaktimi i vijës kufitare me Serbinë ende pa filluar kanë gjallur debatën nga të dyja palët. Derisa pala kosovare planifikon që për këtë çështje të diskutojnë në Bruxell, zyrtarët e Beogradit nuk pranojnë të flasin rreth kësaj teme. Shoqëria civile parashet që kjo do të jetë temë nxit, por thonë që Serbia ka kusht për anëtarësim në BE për caktimin e kufirit me Kosovën. Ende pa u sqaruar çështja më kritike në vend, demarkacioni i kufirit me Malin e Zi, qeveria planifikon të nisë një demarkim kufiri me një shtet tjetër. Demarkacioni me Serbinë është propozuar Bashkimit Evropian si temë dialogut në dhjetorin e vitit të kaluar. Sa i përket agendës dhe temave që të diskutohen mes Prishtinës e Beogradit në Bruxell, Maja Kociaqi, zëdhënëse e BE-s, ka thënë se temat duhet të përcaktohen nga të dyja palët. Ministra për Dialog Edita Tahiri ka insistuar që demarkacioni do të jetë pjesë e bisedimeve në Bruxell, kurse zyrtarë nga shteti fqinë e konsiderojnë absurde dhe të pakuptim të flitet për demarkacionin ndërmjet Kosovës e Serbisë pasi kufiri nuk ekziston. Është absurde të flitet për një çështje të tillë. Kufiri nuk ka ekzistuar as nuk do të ekzistojë ndonjëherë. Ne jemi duke punuar në drejtim. Nganjëherë po befasohemi me rezultatet të cilat po dalin, nëse shkohet me këtë metodologji, atëherë vaj halli për Kosovën. Por për këtë çështje kanë filluar përgatitjet në Kosovë. Profesorët e gjeografisë Florimi Sufi dhe Shpejtim Bulliqi janë duke punuar që të nxjerrin një punim shkencor sa i përket kufirit Kosovë-Serbi. Këtë ka konfirmuar në emisionin Kontakt vetë profesori Sufi.
nëse shkohet me këtë metodologji, mos ta them tash në me metodën më tolt të mundshme, po vaj halli për Kosovën. Se ka po metodologjia, kjo metodologji e tërheqës e vijave kufitare nuk i kanë në Kosovës në disa pjesë të caktuara. Analistët në vend demarkacionin me Serbinë shohin proces më të vështirë se atë me Malin e Zi. Pravnim Azrekun, pika kufitare me Serbinë është më e gjatë. Kjo paraqet problem nga se shteti i fshin vazhdon ta shoh Kosovën si pjesë të vetën. Po çështja e demarkacionit do të jetë çështje me Serbinë, problem tepër i madh, edhe mendoj që këtu do të kërkohej ose do duhet të kërkohej roli vendimtar i Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian vet si strukturë institucionale, nuk e njeh kufirin midis Kosovës së Serbisë si kufin ndërshtetëror, por e njeh dhe referohet si kufi administrativ. Por analisti tjetër Arben Ameti thot se Serbia e ka esenciale ta definoj kufirin me Kosovën. Serbia e ka shumë esenciale me definu kufirin me Kosovës. Me Kosovën besoj që është më e rëndësishme për ta se sa për neve, për shkak se Serbia është shumë afër integrimeve evropiane. Kosova vetëm demarkimin e kufirit me Maqedoninë e ka të përfunduar, ndërsa me 300 të tjerë Shqiprin, Serbinë e Malin e Zi ende nuk ka të përcaktuar kufi qartë. Kodifikimi i legjislacionit po shihet si nevojë aktuale për të forcuar zbatueshmërinë e ligjeve. Përveç drejtësisë penale shihet i domosdoshëm dhe kodifikimi i drejtësisë civile. Storia në vazhdim tregon se çfarë pritet të bëhet me legjislacionin e Kosovës në rrugën drejt antarësimit të plot në BE. Aktualisht, Kosova ka kodifikuar drejtësin penale, cila pritet të rishikohet, por shihet i domosdoshëm edhe kodifikimi i drejtësisë civile. Betim Musliu nga Instituti i Kosovës për drejtësi vlerëson se është i nevojshëm po ashtu unifikimi i legjislacionit, pasi që sponsorimi i lloj-llojshëm i ligjeve po krijon probleme në zbatim. Një procedurë kur nis duhet nis sipas një modeli dhe nuk mund të ndryshoj, se na nuk mund sillemi rrugës, njëherë si gjerman, njëherë si francez, mos anë në fund si amerikan. Edhe avokati i popullit Helmi Ashari thot se kodifikimi apo përmbledhja e legjislacionit për situatën aktuale është i nevojshëm. Shka përderdhja ligjeve, siç e quan ai, është defekt që e mundon sistemin ligjor në tërësi, por mbi të gjitha zbatimin e tyre. Edhe shpesh ndodh që edhe vetë organet ekzekutive, të cilat janë detyruar me zbatu këto ligje, nuk mund me zbatu si duhet, për shkak se nuk ndodh që janë njoftuar mas pari për publikimin aty në dokumenteve në përfaqe apo gazeta zyrtare. Por, si pas studiuesit të politikave dhe legjislacionit të bashkimit evropian Avni Mazreku, pas marveshjes së stabilizim asociimit, Kosovës do t'i duhet në të ardhmen që të marrë ligjet ekzistuese të BE-s dhe t'i bëjë të implementueshme në Kosovë. E hopi i parë që duhet më bëhë në funksion të përgatitjes së këtyre kapaciteteve kompetitive, është përgatitja e kornizës juridike ose ligjore. Deri më tani, Kosova ka parafruar legjislacionin e saj me atë të bashkimit evropian, duke bërë që një numër i madh i ligjeve ekzistuese të jenë në plotësim ndryshim. Në rrugën drejt antarësimit të plotë në BE, ajo do të marrë kontingentin e ligjeve të BE-s që ndahen në 34 kapituj, duke filluar nga lëvizja e lire deri tek hulumtimet shkencore. Komiteti për Liri Civile i Parlamentit Evropian në mbledhjen e së hënës dhe të martës nuk ka paraparë shqyrtimin e rekomandimit të Komisionit Evropian për liberalizim të vizave me Kosovën. Ky komitet ka bërë publike agjendën për takimet e 23 dhe 24 majit, por nuk dihet nëse rekomandimi mund të vijë në renditë më 30 maj. Pas kalimit nga ky komision, pritet edhe votimi në Parlamentin Evropian. Në takimet e javës së ardhshme, Komiteti Parlamentar i Lirive Civile në Parlamentin Evropian nuk ka paraparë shqyrtimin e rekomandimit të Komisionit Evropian për liberalizim të vizave me Kosovën. Ky komitet ka bërë publike agjendën për takimet e 23 dhe 24 majit, por në të nuk përfshihet Kosova dhe ende nuk dihet nëse do të përfshihet edhe në takimin e 30 majit. Kur Kosova të jetë në rendite, pritet të emërohet një raportues, që do të jepet kohë për të hartuar një raport dhe më pas t'i prezantoj komitetit draft raportin. Sipas zyrtarëve të Parlamentit Evropian, pastaj caktohet një afat kohor për ndryshime, përpara se të mund të votohet në komision. Në Parlamentin Evropian, vendimi merret me shumicë të thjeshtë të votave, e që raportuesja për Kosovën, Ulrike Lunacek, beson se Kosova do t'i ketë. Unë do t'jem në Komitetin për Lirinë Civile si komiteti kryesor, në Komitetin për punë të jashme që do t'jap një mendim për këtë, dhe unë do t'a negocioj procesin, por edhe kur të vinë në Parlament, jam shumë optimiste.
Deri në një vendim të tyre, Kosova do ta ketë ratifikuar marrëveshjen për kufirin me Malin e Zi dhe ta ketë forcuar regjistrin e të dhënave në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Në momentin që propozimi miratohet nga Parlamenti Evropian dhe Këshilli i Bashkimit Evropian, qytetarët e Kosovës me pasaporta biometrike nuk do të kenë nevojë për vizë kur udhtojnë për qëndrime të shkurtra deri në 90 ditë në vendet anëtare dhe jo anëtare të BE-s të përfshira në zonën Schengen. Kabineti i Kryeministrit të Kosovës është në fazën përfundimtare të përgatitjeve për mbledhjen e përbashkët mes dy qeverive, asaj të Kosovës dhe Shqipërisë që do të mbahet me 3 qershor në Prishtinë. Një ekip nga Kosova të mërkurën do të udhëtojë për në shtetin shqiptar me qëllim që të finalizohen materialet për marrëveshje. Përgatitjet janë duke vazhduar dhe janë në finalizim pikat e marrëveshjes. Të mërkurën do të udhëtojë me një ekip nga Prishtina për në Tiranë për të finalizuar materialet për marrëveshje. Marrëveshjet e reja do të jenë në fushën e bashkëpunimit ekonomik, sigurisë, drejtësisë, ambientit e shumë fusha të tjera, ka thënë Sokol Havolli, këshilltar për çështje ekonomike i kryeministrit të Kosovës Mustafa. Kryeministri i vendit Isa Mustafa përmes një postimi në Facebook ka thënë se Kosova gjendet para shanseve të mëdha dhe se ka nevojë për njerëz të cilët marrin përgjegjësinë për t'i çuar përpara proceset e jo për të treguar se kush është më i mirë e kush i keq. Mustafa ka thënë se qytetarët tanë janë njerëz të mirë, punëtor, secili në mënyrën e vet. Ata që i shkelin rregullat dhe ligjin i cilëson drejtësia. Ndërkaq, diversiteti mendimeve i politik dhe kulturor janë vlera të cilat i kanë ngritur kombet më të përparuara. Edhe ne do ta ndjekim këtë rrugë, ka shkruar Mustafa. Jemi në momente historike të cilat na bashkojnë dhe na çojnë në rrugën e ardhmërisë, edhe në rrugën e themelimit të forcave të armatosura, sikurse edhe të asaj të zhvillimit më të shpejt ekonomik dhe social dhe të integrimit euroatlantik, ka shtuar postierash Mustafa. Serbia siç po shihet në emër të Kishës Ortodokse Serbe. Moslejimi për të marrë pjesë në Këshillin e Përgjithshëm të LDK-s dhe më pas nxjerrja e kryetares së degës së LDK-s në Gjermani, Donika Gërvalla, zvar prej sallës, vazhdon të mbetet tim debati edhe sot në Kosovë. Gjatë ditës kanë pasuar reagimet e familjes Gërvalla, por edhe të vet LDK-s. Moslejimi për të marrë pjesë në Këshillin e Përgjithshëm të LDK-s dhe më pas nxjerrja zvar para sallës të kryetares së degës së LDK-s në Gjermani, Donika Gërvalla, vazhdon të mbetet temë debati edhe sot në Kosovë. Familja Gërvalla sulmin ndaj Donikës e ka quajtur si element të klanit të Isa Mustafës, duke thënë se na ka kujtuar kohën e regjimit pushtues serb, për të cilën ka luftuar e tërë familja e tyre, duke dhënë madje edhe dy heronj. Familja jonë gjatë gjithë historisë është persekutuar, bastisur, kontroluar, burgosur, syrgjënosur, terrorizuar me qindra herë nga udhëbia serbe dhe ajo jugoslave, por edhe ata asnjëherë nuk kanë zbritur në nivelin tënd dhe të klanit tuaj, thuhet në fund të letrës. Edhe rjeti i grupit të grave të Kosovës e ka quajtur skandaloze atë që i ka ndodhur Donika Gërvallës nga Sigurimi i Lidhjes Demokratike të Kosovës, duke kërkuar nga institucionet përgjegjëse të Kosovës që të ndërmarrin masat e duhura për kryesit e këtij rasti, si dhe të parandalojnë që raste të tilla të ndodhin në të ardhmen. Demokracia thërret dialog dhe jo dhunë, thuhet në reagimin e grupit të grave të Kosovës. Sipas një sqarimi të LDK-s, Donika Gërvalla nuk ka qenë ftuar, nuk është antare e Këshillit të Përgjithshëm dhe nuk u përket strukturave të cilat ftuan në mbledhjen e këtij organi të lartë të LDK-s. Ne jemi të habitur me motivet për një veprim të tillë, thuhet në një komunikat. Kundërdhunës ndaj Gërvallës janë deklaruar edhe përfaqësues të shumtë politik dhe të shoqërisë civile. Gjykata kushtetuese vendosi që pronat e dy ndërmarrjeve shoqërore Apiko dhe Iliria të bartë në pronësi të manastirit të Deçanit. Por ky vendim nuk është mirëpritur në komunin e Deçanit. Bile vazhdon të përcillet me reagime të ashpra. Vendimi i gjykatës kushtetuese për bartjen e dy ndërmarrjeve shoqërore Apiko dhe Iliria në pronësi të manastirit të Deçanit ka nxitur reagime të ashpra në komunin e Deçanit dhe të organizatave të atjeshme. Kryesia e lidhjes së historianëve të Kosovës Alihadri Dega në Deçan përmes një reagimi ka thënë se vendimi i gjykatës kushtetuese i nënshkruar nga Arta Rama Hajrizi si kryetare gjykatës është akt tradhtie dhe i pa precedent, nga së është në kundërshtim të plot me kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe në kundërshtim të plot me interesin e përgjithshëm të popullit shqiptar të Kosovës. Kryesia e lidhjes së historianëve të Kosovës Alihadri Dega në Deçan për hir të korrektësisë i rikujton kryetarës së gjykatës kushtetuese të Republikës së Kosovës, Arta Rama Hajrizi, se vendimi i gjykatës që ajo drejton
është i bazuar në vendimet e kohës së masave të dhunshme të kohës së kriminalit Slobodan Milošević, thot në komunikatën e historianëve të Doçanit, duke kërkuar edhe dorëheqjen e kryetares Rama Hajrizi. Ata i bëjnë thirrje organeve komunale, partive politike dhe organizmave të tjera për të kundërshtuar këto vendim që sipas tyre është i dëmshëm dhe antikomtar. Përveç kryesisë së lidhjes së historianëve të Kosovës Ali Hadri, ky vendim është i papranueshëm edhe për vetë të parin e Doçanit Rasim Selmanaj. Ai për Tribuna Channel ka thënë se nuk do të respektojë këtë vendim, pasi sipas tij është i padrejtë dhe politik. Kryetari Selmanaj ka deklaruar se varësisht si zhvillohet situata, do të mendoj për hapa që do të ndërmarrin. Ministri për Komunitete dhe Kthim Dalibor Jevtić ka marrë pjesë në liturgjinë e mëngjesit në kishën e rinovuar Sh. Nikola në fshatin Bajnës të Vushtres. Për renovimin e kësaj kishe që ishte dëmtuar disa herë, Ministria për Komunitete dhe Kthim kishte ndarë 19.000 euro. Ministria për Kthim dhe Komunitete ka ndihmua në renovimin e kësaj kishe. Kisha e renovuar e Sh. Nikolës në fshatin Bajnës të Vushtris i kushtoi Ministrisë së Udhëhequr nga Dalibor Jevtiçi 19.000 euro. Vetë ministri gjatë së dieles vizitoi kishën ku mori pjesë edhe në liturgjinë e mëngjesit, duke dhënë një premtim për të gjithë bashkombasit e tij. Ne jemi këtu sot që të themi se çdo objektoni të shenjtë do të rindërtojmë. Sipas ministrit Jevtiç, kisha ishte shkatruar 3 herë gjatë viteve 1999 deri në vitin 2004. Në këtë fshat para luftës u tha se jetonin rreth 200 serb, ndërsa tani kanë mbetur vetëm 40. Ata që jetojnë aty u gëzuan restaurimit të kishës. Pa na jo največji problem është me shtër bezbednost. Fal Zotit, tash ne kemi këtë kishë pas 16 viteve, e cila u përfundua më në fund. Ka ende diçka për të përmirësuar, por ne shpresojmë se kjo do të bëhet. Në këtë ceremoni mori pjesë edhe kryetari i komunës së Mitrovicës Veriore Goran Rakić, i cili tha se kisha ka shërbyer si vend tubim për popullin serb. Kisha thuhet të jetë ndërtuar për herë të parë në vitin 1346. Arrestimi i dysh luftëtarëve të UÇK-s në Zvicër me fletares të lëshuar nga Serbia ka bërë që të reagojnë veteranët të luftës. Ata thonë se këto arrestime po synojnë të degradojnë luftën e pastër të UÇK-s, por derisa me kriminalet serb nuk po merret askush. Megjithatë ende nuk dihet se cili do të jetë fati për këta dysh luftëtar të UÇK-s. Ende nuk dihet se cili do të jetë fati për dy ish luftëtarë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Gent Zogaj dhe Albert Spahiu, të arrestuar ditë më parë nga autoritetet zvicerane me arsyetimin se flet arrestet janë lëshuar nga Serbia për ekstradim në këtë vend. Por në mbrojtje të ish luftëtarëve kanë dalë veteranët të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Kryetari Këshillit për mbrojtjen e veteranëve të UÇK-s, Gjevdet Qeriçi, thot se është padrejtësi e madhe që të arrestohen ata që kanë bërë një luftë çlirimtare. Ai thot se këto akuza janë shpifje që synojnë degradimin e luftës së UÇK-s, derisa me kriminalët serb thot se nuk po merret askush. Është e padrejta nga bashkësia ndërkombëtare që do thot të arrestohen këta veteranë të luftës së UÇK-s, sepse ne kemi bënë një luftë çlirimtare, gjitha ato akuza janë të pavërteta, janë shpifje, janë një baltosje që po i bëhet luftës së UÇK-s, edhe fol luftës së UÇK-s, ky vend sot është i lirë.
E në lidhje me këto, Tribuna Channel ka kontaktuar me zyrën për komunikim në Ministrinë e Drejtësisë. Ata kanë thënë se rastet e kësaj natyre do duhej të procedoheshin në Republikën e Kosovës. Në përgjigje të kësaj ministrie thuhet se autoritetet serbe nuk kanë juridiksion për të proceduar me rastet e dyshuara për krime lufte, pasi që të njëjta dyshohen të kenë ndodhur në territorin e Republikës së Kosovës, po ashtu dyshohet që janë kryer nga shtetasit e Republikës së Kosovës. Tribuna Channel ka provuar të kontaktojë edhe me zëvendës ministrin e punëve të jashtme Petrit Selimi, por me gjithë insistimin ai nuk ka dashur të prononcohet për këtë çështje. Albert Spahiu ishte arrestuar në banesën e tij në Zyrit të Zvicrës, nën akuzën se ka kryer krime lufte ndaj civileve serb në dy fshatra të Kosovës. Ndërkaq Gent Zogaj, po ashtu me flet arrest të Serbisë, ishte ndaluar nga autoritetet franceze në tetor të vitit 2014, i cili aktualisht ndodhet në Burg. Pritjet e qytetarëve të kryeqytetit për të udhëtuar me autobusët e rinj urban mund të vazhdojnë edhe për një kohë të gjatë. Në aspektin procedural, një vizë kërkohet edhe nga presidenti i shtetit Hashim Thaçi. Ai duhet të autorizojë ministrin e financave për ta nënshkruar garancionin e sovranitetit e më pas marrëveshja të kalojë në kuvent për ratifikim. Me gjithë insistimin e komunës së Prishtinës për të sjellë autobusët e rinj urban në shërbim të qytetarëve, ardhja e tyre ka gjasa se do të vonohet. Fajin për një gjë të tillë komuna ja ka lënë ministrit të financave Abdulla Hoti dhe kryeministrit Isa Mustafa. Për mosdhënien me kohë të garancisë shtetërore, pa të cilën komuna nuk mund të nënshkruaj kredin për blerjen e autobusëve të trafikut urban. Ditë më parë, Kuvendi Komunal i Prishtinës në mënyrë unanime ka marrë vendim që t'i rekomandoj Ministrisë së Financave që në pajtim me ligjin për borxhet publike, t'i rekomandoj qeverisë miratimin e kërkesës për garanci shtetërore për marrjen e kredisë nga Berzhi, për blerjen e 51 autobusëve të rinj. Pro këtij vendimi kanë qenë 42 anëtarët e kuvendit komunal, pasi sipas tij, Komuna e Prishtinës zotohet se do të marrë përsipër kthimin e borxhit nëse kompania Trafiku Urban dështon të paguaj borxhin. Sipas këtij vendimi, ministri i Financave Abdulla Hoti ende nuk e ka nënshkruar garancionin e sovranitetit, pa të cilin Komuna e Prishtinës nuk do të mund të nënshkruaj kontratën për autobusët. Se a do ta nënshkruaj ministri Hoti garancionin e sovranitetit, si duket kjo nuk varet nga vetë ai, pasi ky i fundi duhet të procedoj kërkesën e komunës për miratim nga ana e qeverisë, për dhënien e garancisë shtetërore dhe propozim vendimin për t'i rekomanduar presidentit Hashim Thaçi që të autorizohet Abdulla Hoti për dhënien e nënshkrimit të marrëveshjes ndërkombëtare. Të paktën kështu thuhet në përgjigjen e Ministrisë së Financave për Tribuna Channel. Pas aprovimit në qeveri të propozim vendimit për dhënien e garancisë shtetërore për marrjen e kredisë dhe marrjes së autorizimit nga presidenti i vendit, ministri i Financave në emër të shtetit të Kosovës nënshkruan marrëveshjen ndërkombëtare për garancinë shtetërore me Bankën Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim për projektin e ndërmarrjes publike Trafiku Urban. Pas nënshkrimit, Ministria e Financave harton projekt ligjin për ratifikim të marrëveshjes për garancion sovran ndërmjet qeverisë së Republikës së Kosovës dhe Berzhit për projektin e ndërmarrjes publike. Sipas nënkryetarit të komunës së Prishtinës Dardan Sejdiu, po ta kishte nënshkruar ministri Hoti marrëveshjen për garancinë shtetërore në gosht të vitit të kaluar, qytetarët sot do t'i kishin autobusët e rinj në funksionin e tyre. Dhe po të nënshkruan të kjo garancionin e sovranitetit në gusht të vitit kaluar, kur është dashtë të nënshkruaj e garancionin e sovranitetit, ne e sot do i kishim këta autobus në Prishtinë. Në momentin që ministri nënshkruan garancionin e sovranitetit, atëre dikun rrëth 3-4 muaj në duhet për të sjellë autobus në Prishtinë. Për shkak se autobus duhet prodhuar, asë një kompani serioze botërore nuk man autobus në stocin, në inventar. Rrjedhimisht, momentin e nënshkrimit kontratës, kompania i ka 120 ditë që të bëjë liferimin e autobusëve komunës Prishtinës. Pas aprovimit të projekt ligjit në qeveri për ratifikimin e marrëveshjes ndërkombëtare, ligji nga qeveria procedohet në kuvend, ku aty duhet të aprovohet me 2/3 e votave të deputetëve të kuvendit të Kosovës. Rregullimi i oborrit të shkollës fillore Ismail Qemaili në Prishtinë po shihet si pengesë për nxënësit. Arsye nisjes së punimeve në këtë kohë sipas komunës ka qenë donacion që duhet të shfrytëzohej më njëherë. Është bërë më shumë se një muaj që kur nxënësit e shkollës fillore Ismail Qemaili në Prishtinë nuk mund të zhvillojnë aktivitete sportive në ambient të jashtëm. Veç kësaj, ata duhet të shfrytëzojnë hyrje alternative për të futur në shkollë.
Kjo për faktin se obori shkollës së tyre është kthyer në kantier pune. Prindret nuk e shohën të udhës që punimet kanë filluar gjatë kohës se janë duke u zhvilluar mësimet. S'kan ka duhet më sjell rreth e rrotull fëmia me shkon shkollë. Kto kondoft herët më kry. E jon kohë të mësimit. Ka pushime tjera. Është kohë pushime kur punohet. E jo gjatë mësimit. Nxonca ose gjatë pushime muj mi kry këto. Hatmane Demiri, drejtoreshi në këtë shkollë, pranon se punime do të jenë pengesë në këtë kohë, por si pasaj ato kanë qenë më se të nevojshme. Është pak pengesë, po përderi sa na pomendojmë që ka mu bo diçka më mirë, atëherë gjdo punë e ka dhe ndë një pengesë e ka dhe një sfidë, po me gjithate është koha verës. Na gradualisht ka njëre shfrytëzojmë edhe këtë fushën e tenisit sa për fëmijët. Mirë po, kjo pengesë unë ma mërmendja që shumë ma mirë që jo pengese, deri sa 2800 fëmijë kanë bo sport në cement. Në tërsar, Bria Nagavci, drejtoresh për arsim në komunën e Prishtinës, thot se nuk mendon që ka rrezik për nxënësit duke shpjeguar arsyen se përse kanë filluar këto punime në këto periudhë. Për shkak se këto mjete janë donacion me Demosin, si kur pas filloi puna ka pas rrezik me humb mjetet. Për këtë arsye është biseduar edhe me shkollën edhe me këshillin drejtues të shkollës. Është siguru hymja veçantë për nxënës, është izoluar gjithë pjesa, domethënë për fëmijët është gjithçka e sigurt. Pjesa e punimeve, në gjatë të cilave është krijuar zhurmë edhe pluhur, është përfunduar gjatë pushimit pranveror. Ndërsa tani janë kryesisht pjesë të punimeve të cilat nuk e pengojnë procesin e mësimit. Ky projekt i komunës së Prishtinës është në bashkëpunim me kompaninë zvicrane për Kosovë Demos, e cila do të investojë 80%, ndërsa komuna e Prishtinës me 20%. Këto punime të filluara para 4 javësh shpritet të përfundojnë për 90 ditë nga koha e filluar. Policia Kosovës bënd të ditur se një person në fush Kosovë është arrestuar, për shkak se ka sulmuar nënën e tij me thikë. Arrestime ka pasur edhe për falsifikim, uzurpim të pronave e armbajtje pa leje. Policia Kosovës gjatë 24 orëve të fundit ka arrestuar 14 persona për vepra të ndryshme penale, dhunë familjare, falsifikim, armbajtje pa leje. Në fush Kosovë është arrestuar një person pasi me një thikë ishte sulmuar në nënën e tij. Viktima ka pranuar tretman mjekësor në ÇKUK, ndërsa i dyshuari me urdhër të prokurorit është dërguar në mbajtje. Një femër në Prishtinë ka raportuar se nga një punëtor e bankës ka pranuar një kartë monedhë prej 20 euro, e cila dyshohet të jetë falsifikuar. Njësia përkatëse policore kanë konfiskuar kartë monedhën e dyshuar dhe rasti është duke u hetuar. Për falsifikim është ankuar edhe një femër tjetër në shtime. Një mjet i pashpërthyer është gjetur në fshatin Dabishes të Prishtinës. Rastin e ka raportuar një person i cili gjerësa ishte duke punuar në rregullimin e një rruge, kishte hasur në mjet të dyshuar. Njësia policore ka bërë sigurimin e vendit të ngjarjes, ndërsa njësia për deminim i kforit ka bërë tërheqjen e mjetit shpërthyes nga vendi i ngjarjes pa ndonjë incident. Në Feriza, njësitë policore në bashkëpunim me Agjencionin Kosovar të Privatizimit kanë bërë lirimin e 3 objekteve të uzurpuara nga një i dyshuar. Me vendim të prokurorit, procedurat të mëtutjeshme në lidhje me rastin vazhdojnë në procedurë të rregullt. Për uzurpim të pronave janë arrestuar 2 persona, një në Gjakov dhe tjetre në Vushtre. Sa i përket aksidenteve në trafik, kanë ndodhur gjithsej 26 me të lënduar. Për të gjitha ata që nuk kanë respektuar rregullat e komunikacionit, policia ka shqiptuar të 140 tiketa trafiku. Në vazhdim ndjekim lajmet ndërkombëtare. Sekretari amerikan i shtetit John Kerry po qëndron në Birmani vetëm pak ditë pasi Washingtoni ka hequr disa sanksione financiare dhe tregtare të vendosura në kohën kur Birmania ka qenë në sundimin ushtarak. Megjithatë, sanksionet për disa individ dhe grupe mbeten ende në fuqi. Sanksionet e SBA-s janë ende të nevojshme për të shtyrtutje procesin e reformave në Birmani, ka thënë Kerry në Yangon. Heqja e sanksioneve varet vërtet nga përparimi që do të bëhet ka shtuar ai. Departamenti Amerikan i Shtetit ka thënë se qëllimi ultimit të Kerryt është të tregojë mbështetjen për qeverinë e re civile të zgjedhur në mënyrë demokratike. Në muajin mars është betuar presidenti i ri Birmanis, një herë është lider i parë civil i zgjedhur në më shumë se 50 vjet. Egjipti ka angazhuar një nëndetëse për të kërkuar kutitë e zeza të avionit të rrëzuar të kompanisë Egjipt Air. Kutitë e zeza përmbajnë të dhënat e fluturimit.
Avioni me 66 veta në bord ka qenë duke udhëtuar nga Parisi për në Kairo kur është rrëzuar të njëjtën në detin me zdhe. Presidenti i Egjiptit Abdul Fattah al-Sisi ka thënë se tani për tani nuk mund të konfirmohet asnjë teori si shkak i aksidentit. Hetuesit kanë thënë se në kabinën e avionit ka shpërthyer tym 3 minuta përpara sa i të rrëzohej. Ministri Aviacionit Civil të Egjiptit ka thënë se sulmi terrorist ka më shumë gjasa të jetë shkak i fatkeqësisë sesa dështimi teknik. Disa copa të avionit janë gjetur rreth 290 km larg Aleksandrisë. Një person i armatosur ka hapur zjarr në një koncert në qytetin Nansing të Austrisë, duke vrarë dy persona përpara se është vetvrar. Policia ka thënë se 11 persona të tjerë janë plagosur. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 3 të mëngjesit të sotëm. Sulmuesi 27 vjeç raportohet se paraprakisht ka argumentuar me një grua. Ai më pas ka shkuar te makina e tij, ka marrë armën dhe ka shtënë në drejtim të masës. Rreth 150 veta kanë qenë duke ndjekur koncertin organizuar nga një klub motoristësh. Kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacione nga vendi e bota, vizitojni webfaqen gazetatribuna.com. Ju faleminderit për vëmendjen, bashkë miru pafshim.